Po ndiqni Euronews Weekend, ku tashmë do të flasim për sigurinë në Kosovë, por edhe në frontin e luftës në Ukrainë. Ndërkohë që në studio në bashkohet Dritan Goxhaj, ish luftëtar i UÇK-s dhe njohës i çështjeve ndërkombëtare. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit edhe për ftesën. Kemi parë që mediat kanë raportuar orët të fundit që ka patur edhe djegje të automjeteve në Zveçan, pra në veri të Kosovës. Mund të merret një provokim nga pala serbe në një kohë që konflikti është i hapur, është bërë më agresiv për shkak edhe të ekzekutimit të zotit Hajrizi? Bazuar me këtë të fundit mund të ketë parë reagimi nga të dyja palët, por unë besoj që nuk do të kemi një përshkallëzim. Në terren nuk do të ketë përshkallëzim. Këto djegjet kanë qenë të vazhdueshme dhe nuk është se s'ka pasur edhe më përpara, pra duhet parë në kontekstin e tyre, pra kujt janë djegur, çfarë është djegur. Mund ta quaj provokim në rast se do të sulmoshë makinat policisë, pra të Kosovës, ose makinat policisë të Ulexit. Pra kjo do të ishte një provokim i hapur një sidomos ndaj policisë Kosovës. Kurse makina private të tyre që djegin ata për bllokuar, unë nuk ta shikoj as si provokim, unë ta shoh më tepër si një shfryrje e dufit të tyre të asaj pamundësie për të vepruar ndaj shtrirjes së veprimtarisë të shtetit Kosovës edhe në veri të Kosovës. Është thjesht një çështje inati dhe hajde të tregojmë që edhe neve akoma ekzistojmë, pra apo djegim makina, po djegim makinat e tyre, jo makinat tona. Nuk e shoh të problematike këtë. Ndërkohë kemi parë edhe sa vëmendje mori ekzekutimi i Hajrizit, mënyra se si rrodhi ngjarja, tentativat e mund të themi e Prishtinës zyrtare për të tërhequr trupin, ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe një vendosmëri për të mos e dërguar jo vetëm trupin e zotit Hajrizi, por edhe tentativën për ekstradim të vllajt të tij në Hanover të Gjermanisë. Si shikoni këtë situatë që me sa duket ka edhe pikpyetje të mëdha që gëlojnë? Shikoj, është një situatë që çdo gjë do të kalojë nëpërmjet Ulexit. Pra, në Kosovë dhe Serbia nuk mund të bëjnë këtë pa ndërmjetësimin e Ulexit, pra sepse këtë e përcakton dhe misioni i Ulexit në Kosovë. Kështu që gjithçka duhet shkojë nëpërmjet kësaj, pavarësisht deklaratave publike, deklaratave zyrtare që ata thonë. Unë konsumimi si nga ana e qeverisë Kosovës edhe nga ana e qeverisë Serbisë, këto deklarata janë për konsumim të brendshëm politik për të dyja palëve. Por unë besoj që kryesorja në këtë mes është Ulexi. Pra, gjithë veprimtaria duhet të kalojë nëpërmjet saj dhe në këtë moment askush nuk e ka pyetur Ulexin se palët kanë paraqitur kërkesa zyrtare, kanë paraqitur letra zyrtare, dokumenta zyrtare, pra asnjë. Pra, gjithçka duhet të kalojë nëpërmjet saj. Të gjitha të tjerat unë i konsideroj thjesht konsumi brendshëm politik për të hequr vëmendjen nga problemet e tyre të brendshme dhe për të ngritur atë nervin pak nacionalist në të dyja palët. Ndërkohë kemi edhe 400 forca serbe që janë në vendin ku ekzekutua Hajrizi. Pse kjo vëmendje është tuar apo përdoret politikisht në një kohë që tani vetëm pjesa e ekstradimit të trupit dhe mbase pikpyetje sa i përket çështjes se si ndodhi ngjarja? Ja. Nuk e di arsyeën pse po qëndrojnë sido që tjetë ato po qëndrojnë në territor të Serbisë, pra është shumë larg. Kosovës ndoshta ata kanë kërkuar të çojnë, e kanë shfrytzuar serbët këtë si arsye për të dërguar forca shtesë, pra nuk kanë pasur mundësi tjetër për të dërguar forca shtesë, dhe e kanë lozur këtë për të dërguar në një territor ku ata kanë dashur gjithnjë të dërgojnë forca të tilla. Për mua nuk është ndonjë problem se ku lëvizin forcat e Serbisë brenda territorit të Serbisë për sa kohë ato nuk vinë drejt Kosovës. Pra kjo është diçka e pa, më thënë, nuk kem se të japim rëndësi lëvizjes tyre forcave policore në një territor jashtë Kosovës, larg Kosovës. Pra larg Kosovës ata le të lëvizin sa të duan, si të duan, çfarë të duan. Por e kanë përdorur politikisht dhe edhe pala jon për pala shqiptare ra në kurthin e Serbisë për të përdorur politikisht për këtë ngjarje, e cila nuk ishte një ngjarje as politike, është thjesht një ngjarje e një njeriu fatkeq me një jetë fatkeqe, me një fund tragjik dhe fatkeq ashtu siç kishte jetën. Mund të ishte evituar nga një ran për shkak edhe të profilit të zotit Hajrizi, por si shikoni edhe faktin që politika dhe eksponentët më të rëndësishëm në Kosovë nuk patën një reagim ashtu siç ndodh kundër edhe një incidenti të vogël që ka reagim zyrtar nga ana jo vetëm e policisë, por edhe drejtuesve politik. Po kemi pasur një neglizhencë dhe një vetkënaqësi nga të gjitha palët, pra kryesisht në Kosovë nga ana e qeverisë, pra ka pasur gabime të vazhdueshme në menaxhimin e rastit zotit Hajrizi që përpara se kjo të ndodhte. Pra në gjithë procesin e këtij idealit, edhe më mbrapa pasi ndodhi ngjarja, pra ka pasur një vetkënaqësi të qeverisjes dhe të instancave qeveritare për treguar që shikon neve vetëm këtë kemi në dorë, pra neve kemi vetëm fjalën, ndërkohë që nuk kanë fjalën. Pra ata janë ekzekutiv, dhe duke qenë ekzekutiv kanë në dorë të bëjnë veprime tjera, pra nuk e kanë ushtruar detyrën që u ka dhënë ligji, por janë mbetur vetëm te fjalët dhe te deklaratat për nevoja politike. Nga Kosova kalojmë pak në frontin e luftës në Ukrainë, ku një ndër këshilltarët e presidentit Volodymyr Zelensky kanë deklaruar një marrëveshje, më themi, eventuale mes Rusisë dhe Ukrainës për të ulur në tavolinë.
por në fakt është paralelizuar dhe është quajtur si një marrëveshje me djallin. Si shikoni ju këtë deklaratë që vjen nga rradhët e brendshme politike të Zelenskit dhe e hap shtegun diskutimeve dhe bisedimeve në tryes mes Moskës dhe Kremlinit dhe më fal dhe Kievit apo e mbyll përfundimisht atë? Jo, nuk besoj që do të kemi uljen tavolinë në këtë çast kemi para arsyes se para disa ditësh Ministria e Jashtme dhe zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme të Rusisë deklaroi që nuk mund të ketë uljen tavolinë me Zelensin, pra ata nuk e njohin si person legjitim, kështu që duke mos e njohur si person legjitim, pra si president legjitim nuk kanë se me kulen, pra çdo lloj deklarate, çdo lloj këshilltari Zelenskit është thjesht përfituar kohë dhe nuk bëhet në raport me Rusinë, bëhet në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës, para arsyes se ata po e shohin tashmë që Trump është favoriti kryesor. Dhe edhe para dy ditësh Trump i dha një intervistë në cilën thoshte që lufta duhet të ndërpritet, për arsye se nuk mund të fitohet lufta me Rusinë, ata kanë mundur Napoleonin, kanë mundur Hitlerin, dhe në kohën e tyre ata ishin më të mirët, kështu që imagjinoni se çfarë mund të bëjë Ukraina tashmë, dhe duke parë këtë arsye, deri dje ata kanë qenë kundra kësaj, duke parë që Trumpi tashmë pothuajse po ecën drejt një fitore të sigurt, atëherë po lozin në anën politike të Trumpit, pra se Trumpi kërkon që të ulet të bisedimi, pra ne jemi gati të ulemi, pra është një deklaratë për Trumpin. Jo, është një deklaratë për Trumpin, për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për atë çfarë do ndodhë, pra presidentin e ardhshëm, nuk ka të bëjë me Rusinë, për arsye se Rusia ka deklaruar që nuk ulet me Zelenskin dhe nuk besoj që do të kemi një ulje midis Zelenskit dhe Putinit, por çdo gjë në fund do të përmbyllet nëpërmjet të mëdhëve, pra do të ulen tavolinë të mëdhët. Është e vështirë që të kemi një paqe në këtë moment pa mbritur Rusia ato objektiva të cilat i ka caktuar vetes, dhe të cilat gradualisht në mënyrë metodike është duke arritur për ditë. Para dy ditësh kishim një deklaratë në një intervistë, më saktë shefit shtabit të përgjithshëm të ushtrisë ukrainase, general Serskit, i cili deklaron që në fund të vitit 2024 Rusia do të ketë në front 690.000 forca. Pra 690.000 forca luftarake në këtë front të luftës japin mundësinë Rusisë, thotë ai, që të gjithë brigadat dhe divizionet që ti ketë në raportin në 99.95% të forcave. Dhe kjo i jep atyre mundësinë e një rotacioni, mundësinë e një lufte, qoftë nga dalë, po qoftë shpejt, po edhe mundësinë e një ofensive, thotë ai, në çfarë pa mund të luftojnë çfarë lloj forme me këto sasi forcash. Kanë trefishuar sipas Serskit numrin e artilerisë në zonat e luftës, kanë dyfishuar numrin e tankeve nga 1700 kavajtur në 1000 në 3500, kanë dyfishuar numrin e mjeteve të blinduar transportit të personave nga 4800 e kanë çuar në 8900, pra ka një rritje të vazhdueshme. Ndërkohë që nga ana e Ukrainës nuk ka. Absolutisht, kjo do thotë një investim i madh në industrinë ushtarake. Do të vazhdojë mbi territorin Ukrainës. Kjo do të vazhdojë derisa Rusia të marrë ato territore të cilat i ka futur brenda kushtetutës së saj. Pra çdo kush që ngrihet sot, qoftë te Trumpi në rast se vjen, si do ta mbylli këtë problem? Pra nuk është problem që mbyllet brenda ditës, sepse çdo lloj presidenti rus. Deklaroi që brenda 24 orëve mund të mbyllë konfliktin. Po është e pamundur, pra arsyesë çdo lloj presidenti rus nuk mund të firmosë asnjë lloj paqe pa marrë këto territore të cilat parlamenti rus i ka futur brenda territorit rus. Pra janë katër territore. Pra pa mbritur forcat në këto territore, në kufit e këtyre territoreve, çdo kush do të firmosë një paqe të tillë do të bënte shkelje kushtetuese në Rusi dhe automatikisht do të humbiste vendin e punës, pra si president do të bënte tradhti kombëtare, pra askush nuk ta luante këtë. Prandaj nuk mendoj që është diçka që mbyllet brenda 24 orëve. Këto janë deklarata politike të Trumpit për fushat politike të tij, nuk është e pambyllshme, po jo brenda 24 orëve. Prandaj të gjitha palët besoj që do të kenë një negociatë të gjatë, dhe ndërkohë që ka negociata të gjata, nuk besoj që do të kemi ndërprerje të luftimeve. Dhe rusët kanë ecur, po ecin metodikisht dhe shumë ngadalë, po në të gjithë frontin. Dhe po e lëshojnë, pra javës që është vetëm javës që shkoi, kanë arritur të hynë në dy qendra të banuara, të fortifikuara. Janë dy qendrat e fundit të fortifikuara në zonën e Donbasit që ka pasur Ukraina. Në rast se ata ato bien, automatikisht nga aty deri në lumin Dnjepër nuk ka asnjë lloj pengese të fortifikuar për ushtrinë ruse për të mbritur. Absolutisht, pra është e pamundur për të mbritur. Dhe kjo është problemi. Pra, ushtria ukrainase nuk ka kapacitete as në njerëz, nuk ka kapacitete as në mjete. Në njerëz, në studios së bashku ne kemi diskutuar pjesën e rekrutimeve. Vazhdojnë akoma sfida e rekrutimeve, ndonëse është mosha shumë e madhe atyre që tentojnë t'i afrojnë brenda ushtrisë. Jo, vazhdojnë rekrutimet në Ukrainë, por problemi i madh është që ata në fillimin e rekrutimeve me ligjin e ri deklaronin që do të ndërtonin 10 brigada. Tashmë është e pamundur sipas Serskit të ndërtojmë 10 brigada për arsye se të gjithë ata që rekrutojnë, që arrin të zënë me forcë, pra rekrutimi bëhet me forcë në Ukrainë, nuk kanë baza vullnetare më, ju duhen për të plotësuar humbjet në front. Pra, aq të mëdha janë humbjet në front, sa nuk arrin të ndërtojnë ato 10 brigada që ju duheshin për të ndërmarrë një kundër ofensivë.
Pra, ai e deklaron në këtë intervistë tijen që është e pa mundur në dotojmë të 10 brigada. Pra forcat në duhem për të plotësuar humbje në front. Pra kaq të mëdha janë humbjet në front. Ka një strategjit menduar se si do të veprohet me rekrutimet në një kohë që mosha është e lartë atyre që rekruten të shira është thuaj se inexistente dhe ata po futen në radhët e ushtrisë me dhunë. Pra të rreqi atyre që jetojnë jashtë territorit të Ukrainës për të shkuar në ushtri është thuaj se pa mundur? Është e pa mundur në rrasë se nuk do të ketë një marveshje të veçanë me shtetet për kacën e Evropë. Pra duhet shtetet të ndalojnë dhe ti ekstradojnë ata drejt Ukrainës. Të bëjnë riadhdesimin e tyre në një kohë emergjence. Kjo është ekstradim, nuk është riadhdesim, sepse ata do të jenë persona në kërkim, pra, të kërkuar sepse kanë shmangur detyrimin ushtarak. Kështu që në rast se do të kemi një Evropë demokratike, atëherë është detyruar të kalojnë drejt një procesi gjyqësor në vendet ku do të zihen. Pra, është një proces që merr kohë, duke marrë kohë, koha e humbur nuk plotëson atë që po ndodh atje. Pra, në të gjitha anët është një humbje. Humbje në njerëz, humbje në kohë. Vetëm dje, për shembull, në kalimin kufitar me Moldavin, autoritetet ukrainase kanë arritur të ndalin rreth 230 persona, grup të cilët po tentonin të kalonin kufirin. Pra njerëzit po vazhdojnë të ikin nga kjo luftë. E shohin si mundësi të pamundur fitimin e kësaj lufte në një kohë që shifrat e humbjeve po rriten çdo ditë. Absolutisht po, që në Ukrainë populli po e shef të pamundur fitimin e kësaj lufte, biles qeveria ukrainase para 10 ditësh, 15 ditësh kishte bërë një tip sondazhi, me numër të caktuar personash nëpërmjet telefonit dhe kishte pyetur a pranoni që të ndalet lufta dhe të japim këto territore që kemi humbur dhe shumica ishin që po. Të ndalet dhe të jepen këto territore që ka marrë Rusia ose që pretendon të marrë dhe të mbarojmë të mbyllim luftën. Kjo vjen nga humbjet e mëdha apo dhe nga terrori psikologjik që ka vazhduar u bën më shumë se 2 vite mbi ta. Shikoj, lufta normalisht që është një lufta në vetvete është terror psikologjik për popullatën civile. Kudo që bëhet. Por problemi është që ka ndryshuar edhe gjendja sociale, ka ndryshuar edhe demografia e njerëzve. Pra aktualisht në Ukrainë nuk kanë mbetur më numri meshkujve shumë i vogël. Janë larguar gjithë. Pra shumica janë femra, pa po ndryshon demografia e këtij vendi. Nga një vend prej 40 milion banor tashmë pretendohet që është 22 milion banor, pra kanë ikur 18 milion banor nuk janë më dhe vazhdojnë të ikin. Në ditë. Plus ata që janë vrarë, kemi një problem social që askush nuk e di numrin e saktë të të vrarëve dhe të plagosur, po të vrarët, ok, janë të vrarë të ikur, do t'i qajmë, po të plagosit janë problem social për dekadat që do vinë. Pra është shumë problem i tillë. Për këtë arsye njerëzit nuk po duan më që të vazhdojnë luftën, po duan ta ndalin. Kemi edhe problemin e energjisë elektrike, pra nuk ka energji elektrike në rajonet më të mëdha me përjashtim të Kievit ku energjia elektrike është 8 orë në ditë dhe pastaj skam, në gjitha vendet tjera energjia elektrike është nga 2 orë dhe nga 3 orë në ditë. Pra nuk ka energji elektrike. Kemi një problem të madh me energjinë elektrike, ku tashmë ka hyrë në një konflikt Ukraina me Hungarinë dhe me Slovakinë, të dy vende të cilat i jepnin energji elektrike Ukrainës gjatë gjithë kësaj kohe, që shkatërrua rrjeti energjetik në Ukrainë nga bombardimet ruse. Hungaria jepte 40% të nevojave, kurse Slovakia jepte 30% të nevojave. Tashmë ato kanë vendosur të mos i japin më energji elektrike Ukrainës, për arsye se Ukraina nuk e lejon, për arsye se Ukraina nuk lejon kalimin e gazit rus nëpërmjet territorit të saj në drejtim të Hungarisë dhe të Slovakisë. Pra kemi edhe të tilla probleme që kanë ndodhur dhe këtë javë kanë marrë vendim të dyja këto shtetet e Evropës që të mos i japin më energji elektrike, pra duke mos dhënë më energji elektrike, pra vetëm 30% e nevojave arrin të plotësojnë. Me këto 30% e nevojave çfarë do bëjmë më përpara? Pra kjo sjell edhe një dështim totalisht të frontit, si një dështim nga ana sociale, nga ana ekonomike, pra gjithçka bie. Pra Ukraina po shkon drejt shkatërrimit si shtet në këtë moment. Sa i përket numrit të viktimave që e cituam dhe pak më parë, kemi dhe raportet humanitare apo krizat të krizë të madhe humanitare që si numër total, ndonëse mund ta kenë të viktimave, vetë Zelenski apo ushtria, drejtues të ushtrisë nuk e publikojnë. Nëse publikohet raporti përfundimtar me të dhënat e sakta, sa demoralizon kjo ushtrinë që është në frontin e luftës? Atëherë kemi një gjë, duhet të ndajmë. Viktima janë civilët. Kurse ata që kanë vdekur në frontin e luftës dhe të plagosur, ata nuk janë viktima. Pra janë si pasojë luftës, sepse kanë marrë armën dorë. Pra viktimë është civili, për mendimin tim. Nuk është ai tjetër. Numri i të vrarëve dhe të plagosëve në rradhë të ushtrisë ukrainase, pra për llogaritet që të jetë diku të rreth 400 deri 500 mijë të vrarë, kjo shumëzohet për 3 milion e 500 mijë plagosë, shkon 1 me 3 numri. Dhe kurse numri i viktimave nuk është i madh në Ukrainë, sipas Kombeve të Bashkuara numri i viktimave nuk e kalon shifrën e 30 mijë të vrarëve. Pra, në total të vrarëve, direkt ose indirekt për shkak luftës. Po bëhet një zhurmë e madhe për këto viktima për të mbuluar një katastrofë tjetër humanitare dhe njerëzore që ndodh në Gaza. Ku aktualisht vetëm një raport
një reviste mjekësore në Angli, revistës Lancet, e bërë muajnë që shkoj, të shumë që numri i të vdekurve në Gaza është 200.000. Pra, 20.000 të vrarë direkt dhe pjesa tjetër indirekt nga lufta, pra, shkak të mungesës ushqimit, mungesës ilaçeve, të plagosur, të gjitha këto tjera. Pra, kemi 200.000 viktima në Gaza dhe askush nuk flet. Ndërkohë që flasim vetëm për viktimat në Ukrainë. Po kjo është interes, sepse gjithë perëndimi është bërë me Izraelin dhe nuk i shkëputet dot Izraelit. Pra Izraeli ka marrë peng perëndimin. Dhe duke qenë se ka marrë peng perëndimin, atëherë hajde flasim për viktimat në Ukrainë që nuk përbëjnë asnjë gjë. Pra kemi 2 vjet e gjys luftë dhe kemi 30 deri 40.000 viktima, ndërsa këtu kemi 9 muaj luftë, 200.000 viktima. Dhe ky numër vazhdon të rritet për ditë dhe jo vetëm që është paradoksishme, po 16.000 prej këtyre janë fëmijë. Që e rëndon bilancin. Pikrisht, e rëndon bilancin. Kurse në Ukrainë numri i fëmijëve të vrarë nuk e kalon shifrën e 250 veta. Pra shikoni çfarë disproporcioni kemi. Dhe hajde flasim për këtë që të mbulojmë të tjetrën. Në rast se e mbani mend, në mbledhjen e Davosit që u bë të World Economic Forum në janar, Ursula von der Leyen, presidentja e Këshillit të Evropës, e Parlamentit Evropian doli dhe deklaroi që problemi më i madh para që kemi ne kemi informacionin dhe dezinformacionin. Pra nuk tha luftën me Rusin, po tha dezinformacionin. Dhe lufta e informacionit, pra lufta e informacionit dhe dezinformacionit. Dhe kjo bëhet. Pra, bëjmë një luftë informacionit dhe dezinformacionit që hajde mbulojmë vetëm Ukrainën, merrim vetëm me Ukrainën, Ukraina është problemi më i madh, ndërkohë që atje njerëzit për ditë vriten. Aktualisht në çdo moment për ditë në Gaza vdesin 100 deri 150 veta. Civil. Pa përfshirë në radhët e ushtrisë. Civil. Vetëm civil. Dhe askush nuk e përmend. Meqense përmendëm Gazën dhe kaluam menjëherë tek Gaza, patëm edhe deklaratën e kandidatës për presidentën e SHBA-së, Kamala Harris, që i dha një shoplak Netanyahut sa i përket viktimave, kryesisht edhe fëmijëve që kanë humbur jetën në frontin e luftës. Çfarë do të thotë kjo për vetë politikën që mund të ndryshojë nëse ajo vjen në pushtet? Është retorik demagogjike për nevoja elektorale të saj, tashmë nuk do ndryshojë asgjë, për arsye se ajo ka në dorë ndryshim. Aktualisht është zëvendës presidenti, pra ajo nuk është kandidate si Trumpi që s'ka dorë të firmosi, pra firma e tij nuk ka si vlerë. Firma e saj ka vlerë, tashmë. Dhe ajo mund të ndaloj çuarjen e armatimit, pra aktualisht Izraeli të gjithë armatimin dhe municionin që përpërto për e merë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse veti ka harxhuar, nuk ka më asnjë lloj municioni. As fishek nuk ka më, fishek automatiku nuk ka më i merë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe duke qenë se kjo zonja është zëvendës presidenti, në çdo moment mund të firmosin ndaljen e çuresë të këtij municioni drejt Izraelit dhe mendarë i municionit automatikisht në front. Automatikisht ndërpritet lufta. Pra çdo lloj deklarate pa mbar, asnjë gjë në tavolinë, pa ndërmarr asnjë veprim konkret të cilin e ka mundësi sepse është zëvendës presidenti, pra është ekzekutiv automatikisht, është deklarat thjesht për konsum të brendshëm politik për nevoja elektorale. Dhe mbetet te hipokrizia politike. Edhe nëse Trump vjen në pushtet për shkak okay, ka përmendur apo ka vendosur theksim më shumë tek lufta në Ukrainë dhe mbyllja e konfliktit Rusi-Ukrainë, mund të ndikonte sërish tek pjesa në konfliktin që humbi një jetën shumë qytetarë në Gaza apo mbetet sërish atje retorik? Sërish në pra çdo lloj presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, në moment që vjen në detyrë, ai mund të ndërpresë në çdo moment konfliktin në Gaza. Pra, ndërpret çuajën e armatimit dhe municionit, dhe pas një jave nuk ka më konflikt në Gaza. Nuk ka lëvizje më të trupave dhe ndërpritet konflikti në Gaza. Por kemi një problem të madh me këta. Shikoni, edhe për çështjen e Ukrainës, në kohën e Trumpit, nga viti 2016 kur Trump ishte president deri në vitin 2020, Ukraina mori sasinë më të madhe të armatimit, të trajnimit, diçka pra u trajnua, u ngrit ushtria ukrainase, u mobilizua, u riorganizua në kohën e Trumpit, jo në kohën e Bidenit. Pra ku erdhi Bideni e gjeti të gatshme dhe në 2022 filloi lufta. Sasia armatimit që ka dhënë Trumpi dhe municionit për Ukrainën nga 16-a deri në 2020 nuk është as pak është 10 fishi asaj që ka dhënë Bideni nga 2020-a deri në 2022-shin. Nuk po flasim me fillimin e luftës, kjo është tjetër gjë. Po flasim kohë paqe. Dhe ishte po ky Trumpi, i cili ishte president dhe e nxiti konfliktin në Gaza duke bërë Jeruzalemin kryeqytet, pra duke njoftur Jeruzalemin si kryeqytet. Pra atë që është më problematike në atë terren. Dhe tashti po thotë do ta rregulloj. Po si ta rregulloj? Ose do të shnjofi Jeruzalemin? Që nuk është aq e thjeshtë. Dhe nuk do t'i çojë Ukrainës municione siç ka çuar. Pra, do kemi të njëjtin Biden, të njëjtin Trump siç ka qenë, apo ka ndryshuar Trumpi? Ose thjesht i ka deklarata edhe ai politike për nevoja elektorale. Për të marrë një mandat tjetër. Pra, është e pamundur për ta cilësuar. Thjesht duhet parë në momentin që do vi.
Ndërkohë së fundmi dhe ministri i jashtëm Ukrainas për ta kaluar sërish çështjen e Ukrainës zhvilloi një vizitë zyrtare në Kinë ku tha se Pekini po punon për gjetjen e një zgjidhje afatgjatë të këtij konflikti. Pse kjo ndërhyrje e të jashtëmeve, e superfuqive në një kohë që janë, mund të themi, shumë konkurrente me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Rikutojmë edhe takimet e Orban me krerët më të lartë të këtyre vendeve. Po, në këtë aspekt është e gjitha. Pra, Orban vajti atje, nga atje vajti në Rusi, nga Rusia vajti në Kinë, pra, bëri këto vizita. Tashmë kemi ministrin e jashtëm të Kievit, cili shkon në Kinë. Pra, nuk është e rastishme. Pra, janë pjesë e këtyre bisedave. Dhe Kina prej fillimit ka tentuar që të lozi rolin e një mediatori. Dhe është i vetëm mediatori cili nuk merr pjesë direkt në luftime. Pra, nuk është se i ka dhënë ndonjë ndihmë, ka dhënë mbështetje politike Rusisë, po jo ndihmë ushtarake. Deri më sot, pra. Pra ka qëndruar e distancuar në këtë lloj. Nga ndihma ushtarake ka qëndruar e distancuar në këtë konflikt. Pra ka dhënë mbështetje politike, por jo ndihmë ushtarake. Po është asaj. Dhe ka një plan paqe të bërë për 12 pikash nga Kina të ofruar në vitin 2023. Plan paqe cili nuk u pranua nga Ukraina si nga Rusët, u diskutua, okay, po nuk është se u hëll tamam. Prandaj të gjithë po shohin që futja një të treti, të fuqishëm në këtë mes. Atëherë do mund të sillte ndoshta ulje në këtë tavolinë. Për arsye se palës është tash fillim nuk do mund të ulen bash tavolinë. Tek e tek. Ju duhet një ndërmjetës. Trumpi Shtetet Bashkuara të Amerikës me Trumpin mund ta bëjnë këtë ndërmjetës, po është shumë problematike për qendërmjetës, për arsye se deri tash ata kanë qenë furnizuesit kryesor të luftës, nxitësit kryesor të luftës. Dhe është e pamë, pra në rast se do ta bënte duke ndikuar negativisht në Ukrainë, pra duke mos i çuar aty armatim, duke i lënë dhe ata do të humnin territor, do vriteshin më shumë ushtar Ukrainas. Pra i humbet kjo Amerikës për të bërë direkt negociatorin. Prandaj është zgjedhur 1-3 dhe pozitet 1-3, duke parë edhe fuqinë e Kinës, mos harrojmë që Kina ka një fuqi diplomatike dhe po e shtron fuqinë, po e shtyn më tepër fuqinë e saj diplomatike. Mjafton, domethënë, para 3 ditësh Kina arriti të bënte bash të gjitha grupet e armatosura në Palestinë, pra përfshi këtu edhe Fatahun, e cila u dheqë bregun perëndimor, i bëri bash të gjitha në Kinë. Pra Fatahun, Hamasin dhe 14 grupe të tjera të armatosura që aktualisht po luftojnë kundër Izraelit dhe arriti të bënte një deklaratë të përbashkët me to, ti binde dhe ato ranë dakord që pas luftës, në momentin që ndërpritet lufta nga Gaza, atëherë të gjitha palët do të ndërtojnë një qeveri koalicioni kombëtare në Palestinë, të mbështetur nga Kina. Është hera e parë që ndodh kjo. Pra Kina arriti ta bënte këtë, nuk arriti ta bënte as Shtetet Bashkuara të Amerikës, as Evropa nuk arriti, Evropa s'ka tentuar ta bëjë këtë ndonjëherë. Pra Kina e tentoi dhe e bëri këtë. Një negociat që shkoi një javë, pra një javë kishte përfaqësues të palët dhe në fund ranë gjithë dakord për këtë punë. Dhe u arrit kjo marrëveshje. Sa do të implementohet, unë nuk di ta them. Por ama është hera e parë që arrihet një marrëveshje dhe Kina po hyn edhe në lindjen e mesme. Dhe është hera e dytë që po hyn në lindjen e mesme. Pra tregon që ka një fuqi. Hyri në marrëveshjen midis, bëri dy marrëveshje të mëparshme, marrëveshjen midis Arabisë Saudite dhe Jemenit, pra në luftën me Huthi që e ndërpreu dhe vazhdon ajo paqe, bëri një marrëveshje për të rinisur marrëdhënien diplomatike midis Arabisë Saudite dhe Iranit, dhe ato i lidhen më, pra është hera e tretë që hyn në lindjen e mesme dhe po hyn fuqishëm. Çfarë tregon kjo për Kinën dhe mënyrën se si qeverisë Kina dhe politikës së saj të jashtme? Tregon që Kina po është zgjat hegemoninë e saj nëpërmjet ekonomisë dhe politikës, dhe jo nëpërmjet forcës, siç e bën Rusia dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ndryshon nga ato dyja. Mund të rritet ndikimi i saj në arenën ndërkombëtare? Absolutisht, sepse kjo tregon që të gjitha palët e tjera, pra gjithë kjo pjesa tjetër e botës është interesuar për prosperitet ekonomik, pra është interesuar për paqe, nuk është interesuar për luftë dhe nuk ka interes që të bëhet pjesë e një hegemonie për shkak të armatimit, të municionit, të ushtrisë, të luftës, por për shkak të zhvillimit ekonomik. Sa afatgjate ka strategjitë Kina në një kohë që këto lloj ndërhyrje kanë qenë të suksesshme dhe në një kohë që agresioni rus mbi Ukrainën vazhdon dhe gjen momente, mund të themi, të dobta nga SBA-t për të ndërhyrë. Pasi SBA-t ka vëmendje tjetër për shkak se është edhe fushata elektorale. Nga ajo që shohim që kinezët i kanë afatgjata, pra syse ata kjo ka të bëjë para 15 viteve kinezët kanë deklaruar atë rrugën që do të ndërtonin prapë edhe për të hyrë në Evropë, që vjen deri në Hungari, për të sjell gjithë madhrat e tyre. Edhe vizita e president kinez në Hungari ishte në kuadër të kësaj. Aktualisht ata kanë marrë portet kryesore, pra portin e Selanikut e kanë marrë ata në kontroll, pra e kanë blerë dhe kanë marrë kont menaxhojnë ata. Dhe plani i tyre është që të ngrejnë një hekur rrudh nga Selaniku në drejtim të Hungarisë, pra për të futur gjitha madhrat e tyre në drejtim të Evropës më njëherë, për të sjellën qendrën e Evropës. Pra ata vazhdojnë të punojnë në këtë. Dhe po ecin nga dalë si breshka pa u ndjer, ose ndecin edhe shpejt, po neve nuk i ndjejmë, nuk i shohim për arsye të kësaj, sepse ata hyn në mënyrë ekonomike dhe ne fokusohemi te luftrat, ndërkohë që ata nuk hyn me forcë, pra hyn në mënyrë ekonomike dhe diplomatike. Dhe problemi është që të gjithë të tjerë duan, pra rusët dhe amerikanët,
Ata duan të ndryshojnë edhe ideologjinë, pra ti ku hyn duan që ti të jesh pjesë e ideologjisë tyre, pjesë e mendimit tyre. Pra ta mendosh si ta, në rast se mendon kundra nuk jemi ta. Kurse kinezët nuk e kanë këtë problem. Kudo kanë hyrë, nuk kanë problem se çfarë mendon ose si e mendon. Pra ata hyn ekonomikisht, në rast se ti pranon ata ekonomikisht, diplomatikisht janë rregull. Pra ti mendoj se të duash, por në momentin që ke lidhje ekonomike me mua, atëherë ti automatikisht nuk e kulëviz më. Pra i kanë rënë shumë më thjesht lapsit sesa i bien rusët dhe amerikanët. Struktura të kopësitura dhe të mënduara. Absolutisht. Pra ma, sot është ekonomia. Pra në momentin që je i varur ekonomikisht nga ana ime, në momentin që lidhesh ekonomikisht, ti mendoj se të duash, pra thuaj se të duash, mbetesh te unë. Kurse rusët dhe amerikanët vazhdojnë të mbeten çështjet ideologjike, të ju kanë mbetur që nga lufta e ftohtë. Pra ideologjikisht duhet të jesh me ta. Në rast se nuk je ideologjikisht me ta, je armik i tyre. Pra ky është gjithë problemi dhe njerëzit janë lodhur me ideologjinë. Prandaj edhe mendoj që Kina po gjën terren për të hyrë në pjesën më të madhe të botës, për shkak të kësaj se njerëzit janë lodhur nga ana ideologjike. Pra nuk duan me ideologji. Duan mirëqenie, duan zhvillim ekonomik, prosperitet. Në një kohë që me sa duket Kina po merr vëmendjen si faktor ndërkombëtar ndërmjetësues i politikave të jashtme, shohim që Moska ka bërë një kontakt me Pentagonin për ta njoftuar që një sulm apo një kundërofensiv nga ana e Ukrainës po mendohet mbi territorin e tyre, në një kohë që vet shëbatja në dieni. A e përshkallëzon kjo, a e dëmton, edhe thellon, mund të themi, mosmarrveshjen dhe kontradiktën midis SBA-ve dhe Rusisë? Jo, kjo nuk e thellon mosmarrveshjen, kjo është vënë në dieni e Shtetit të Amerikës, pra që shikon, ne kemi dieni që këta po përgatisin një sulm ndaj territorit rus, dhe normalisht asnjë sulm ndaj territorit rus, asnjë lloj sulmi ushtarak dhe kundërofensive ushtarake nuk mund të bëhet nga ana e Ukrainës pa ndihmën e Shtetit të Amerikës. Ndihmën ekonomike, ndihmën ushtarake, ndihmën e teknologjisë, të gjitha, edhe ndihmën e specialistëve ushtarak. Dhe pra po i bëhet me dije që kjo që po përgatitet me ndihmën tuaj, prandaj në rast se ju keni dorë të ndërprisni këtë, në rast se pastaj do të ketë pasoja, siç ka pasur pasoja kohët e fundit që ka pasur edhe goditje të disa pikave të përqendrimit të specialistëve të huaj, jo të mercenarëve. Pra, janë goditur në Odesa dhe në Kharkov dy pika të specialistëve të huaj, kryesisht të vendeve të NATO-s që kishin vajtur në mbështetje të forcave për të instruktuar forcat ukrainase, pra jo nuk merrnin pjesë direkt në luftime. Ishin në skalion të tretë dhe janë goditur këto dy pika. Dhe kjo është humbje direkt për vendet. Pra nuk bëhet lafër mercenar. Mercenari është komplet diçka tjetër. Ata s'kan qenë mercenar. Ata ishin në pagesë të vendeve të NATO, së Bashkuat Amerikës dhe vendeve të NATO, si kishin vajtur si instruktor. Dhe duke bërë me dije këtë, pra ata po kanë dieni për vimtarinë se çfarë ndodh. Dhe gjë tjetër, pra do të vazhdojë për shkallëzimin dhe goditja. Prandaj mendoj që kjo është një hap për të ulur këtë përshkallëzim. Pra, shikon, ne po ju bëjmë dije që e dim, okay, ne po të rriqemi, ata e din, dhe mendoj që është edhe një loje për bashkët e gjitha palve që shiko, derisa të shumë u bë publike, neve juve si ndihmojmë dot se kjo u mor vesh, kjo kundërofensiva s'mund të ndodhi, sepse ata e morën vesh, do dështoj sërish, pra, janë pjesë e këtyre lojrave, që besoj që është një pjesë e një loje të madhe që po shkon drejt përfundimit të kësaj lufte, dhe që në fund, Ukraina është ajo që do të apsoj dhe që po e pëson. Gjithashtu në fakt të premte një pjesë e një droni rus ka rënë mbi territorin e Ukrainës, kur i kujtojmë se Ukraina është edhe pjesë e NATO-s. Mbi territorin rumun. Rumun. Ndërkohë NATO deklaroi se kishte edhe prova se Moska po përgatiste një sulm të kësaj natyre, pra një sulm ushtarak. A e ka Rusia kurajon dhe forcën, por edhe në mënyrën politike për ta menduar që të sulmojë një vend që është pjesë e NATO-s e aleancës ushtarake? Rusia në asnjë kohë nuk besoi që do ta sulmonte NATO-n, po është vërtet që droni ka rënë brenda territorit, pra ka qenë duke fluturuar dhe një pjesë të është goditur nga ana ukrainasëve dhe një pjesë e dronit ka rënë, nuk e di ka qenë në vijën kufitare, ka qenë brenda, pra mbetet për të diskutuar nga ekspertët në terren që kanë parë, po sido që të jetë, nuk ka të bëjë me goditjen e vendit NATO-s, nuk ka të bëjë me tentativën e Rusisë për të goditur një vend të NATO-s, nuk besoj që Rusia do ta merrte ndonjëherë as mundimi dhe as guximi për të sulmuar NATO-n, pasi nuk e ka bërë ndonjëherë, nuk e ka sulmuar ndonjëherë Evropën. Ka kapacitet për të mbrojtur dhe për të luftuar nga çdo lloj sulmi i NATO-s. Por se NATO nuk e ka kapacitet, një sulm nuk ka kapacitet aktualisht ushtarake për të bërë një sulm kundër vendeve të NATO-s dhe për të sulmuar Evropën. Për arsye se për të sulmuar një më e pak ta duheshin diku të rreth 3.5 milion ushtar të gatshëm, pra nuk i ka. Aktualisht ka vetëm 1.5. Pra është e pamundshme për të arritur një sulm të tillë, pra nga ana ushtarake po të flasim. Kështu që shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ruse normalisht që këto llogari i bën edhe më mirë. Kështu që është totalisht jashtë çdo lloj mendimi, jashtë çdo ide që ndodh. Që duhet të mendohet strategji mirë. Vazhdojnë, është në atë luftën, në atë pjesën e asaj që ka deklaruar von der Leyen, pra informimi dhe dezinformimi.
Dezinformimi ka të bëjmë atë që do na sulmoi Rusia, do na sulmoi Rusia dhe këtë vazhdojmë të bëjmë çfarë duam, do na sulmoi Rusia dhe këtë vazhdojmë, duke qenë se do na sulmoi Rusia, atëherë hajde t'u heqim qytetarëve tan sa më shumë të drejta, sepse duhet të përgatitemi për këtë luftën dhe për të përgatitur për këtë luftën, nuk mund ta bëjmë ndërkohë që këta kanë shumë të drejta, nuk mund ta bëjmë ndërkohë që nuk mund të mobilizojmë, nuk mund t'i çojmë, nuk mund të marrim toka diku që ndërtojmë, pra të shtetëzojmë fabrika, uzina për të bërë këto prodhimet. Pra, e gjitha kjo bëhet në vazhdimin e asaj për t'u hequr qytetarëve europian sa më shumë të drejta, në mënyrë që të mbeten totalisht si sklever, me aspektin se OBB do na sulmoi Rusia. Dhe nëse kur Rusia mos sulmoi më, ato drejta nuk kthehen më, siç ndodhi me Covidin, pra hoqën një sër të drejtash, dhe ato drejta që hoqën nuk u rikthyen më pasi mbaroi Covidi. Edhe një pyetje të fundit sa i përket NATO-s dhe antarësimit të Ukrainës në Aleancën Ushtarake. Sa është probabiliteti që të ndodhë një kohë që do të ketë edhe pasoje nëse ndodhë? Jo. Probabiliteti që aktualisht në gjendje lufte të ndodhi është zero. Pra asnjë vend i Evropës. Për te lobimit që po bëhet nga Zelenski dhe takimet me krerët aleancës dhe shtetet të ndarë. Edhe Zelenski e di qartësisht që është e pamundur, pra se Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë përcaktuar qartësisht që është zero mundësia e NATO-s, e Ukrainës për të bërë pjesë e NATO-s, për sa kohë është në këtë gjendje lufte dhe pa mbyllur problemin që ka me Rusinë. Ndoshta në një të ardhme, por nuk besoj që edhe në të ardhme që në marrëveshjet e ardhme do të krijohen Ukraina të bëhet pjesë e NATO-s, për arsye se shkaku i kësaj lufte, një nga shkaqet e kësaj lufte ishte që Ukraina pjesë e NATO-s, për arsye se rusët nuk pranonin që NATO të vinte në kufirin e tyre. Tashmë është NATO ajo që po thotë që Rusia po e mori Ukrainën, do na vinë neve në kufi. Pra, shikoni zgjemi. Deri dje thoshim që ti shkojmë neve në kufi. Pra, po ti shkonim neve në kufi Rusis, nuk ka problem. Kurse po të na vi Rusia në kufi neve, ka problem. Po kufiri është i njëjtë. Pra, fqinj do bëheshim. Pra, ku është ndryshimi? Do e bënim 800 km në poshtë, 800 km më këtej. Thjesht ndryshimi është terreni. Por unë mendoj që për të dyja palët nëse Ukraina do të mbetet një vend neutral, pra një zonë tampon midis NATO-s dhe Rusisë. Dhe është e nevojshme të mbetet një zonë tampon midis NATO-s dhe Rusisë. Dhe besoj që edhe kinezët këtë kanë parë, cilët po hyjnë fuqishëm për të mbajtur këtë tampon zonë, e cila mbahet nga një palë tretë që nuk është konflikt as me njërin as me tjetrën. E qartë. Gozaj, faleminderit për gjitha detajet se përket frontit. Faleminderit.